Një nga vendimet e Këshillit Bashkiak të miratuar gjatë mbledhjes së zhvilluar 2 ditë më parë kishte të bënte me varësinë e sektorit të gjelbërimit, i cili deri më tani varej nga ndërmarrja e shërbimeve komunale të Durrës dhe ajo plazhit. Sipas vendimarrjes më të fundit, ky sektor, duke nisur nga 30 korriku, do të jetë në varësi të ndërmarrjes rruga. Sipas relacionit të Bashkisë Durrës, ky ndryshim bëhet për përmirësimin e këtij shërbimi. Bëhet e mundur që gjithë cikli i realizimit të punimeve infrastrukturore në rrjetin rrugor dhe hapësirat e sheshit publike si asfaltim, dreçim, gjelbërim, si dhe inventarizimi fizik dhe kontabël i këtyre aseteve të jetë sa më i plot dhe i përqendruar në një ndërmarrje, sqarohet në shkresën përkatëse. Ndërmarrja rruga drejtohet nga Leon Hysko dhe nga fundi muajit korrik do të shtohet edhe sektori gjelbërimit me 113 punonjës, prej të cilëve 100 janë aktualisht në varësi të ndërmarrjes shërbimeve komunale Durrës dhe 13 në atë të NSHK plazh. Me kalimin e këtij shërbimi për ndërmarrjes rruga, personeli i kësaj ndërmarrje shtohet me 113 punonjës. Ky kalim nuk ka efekte financiare në buxhetin e Bashkisë Durrës për vitin 2021, pasi nuk ka ndryshim personeli. Fondet e planifikuara për vitin 2021 për sektorët e gjelbërimit të NSHK-s dhe ndërmarrjes komunale plazh për pagas, sigurime shoqërore, shpenzime operative dhe të mbetura të pashpenzuara deri në momentin e transferimit të funksionit të gjelbërimit pra ndërmarrjes rruga do t'i kalojnë ndërmarrjes rruga. Shpjegohet në relacionin e bashkisë. Ky është i dyti shërbim që hiqet brenda një harku të shkurtër kohor, ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës pas atij të mirëmbajtjes së varrezave. Aktualisht, ndërmarrja rruga realizon mirëmbajtjen dhe riparimet e rrjetit rrugor, të sheshëve dhe hapësirave publike ndërmjet pallateve, si dhe ndriçimin e tyre në të gjithë bashkinë Durrës.